Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel apo Grendel Shtras 19 në Lucerne, Zvicër. Dhe japim sim online matematikë, kem ditën e hanë 3 maj 2021. Dhe jem të variacionet pa përsëritje. Info në përshkrim po është e gjeni, dhe thot tekstin në lidhje me variacionet, jo i përkthyer në gjuhën shqipe. Në shumë tjera gjuhë, por jo në gjuhën shqipe. Këshilla jame për kthyer në gjuhën shqipe, pse se ti si përkthys, edhe më shumë për variacion, por dhe tjerë studentët, kanë mundësinë të thotë në atë mënyrë. Më mësu më shumë në lidhje me temën e variacionit. Po edhe unë, edhe mu me ndihmon sepse në atë mënyrë përmirësoj shprehjet e mia të matematikës në gjuhën shqipe. E pra kem këtu. Pas pozita, dhe të elemente pas pozita. Në, dë, tre, katër, pas. A dhe më thonë për këto, dhe të elemente vetëm pas pozita e gjajmë në gjithdo konstelacion. Në pozitën e parë, vendosim një nga 10 elementet. Në të dytën 9, në të tretën 8, pastaj 7 dhe 6. Dhe ja, kjo është formula jonë. Kjo rezulton në 30.240 konstelacione. Në, apo, thjesht, e punë që kemë të thëtë, variacion pa përsëritje, ma pak pozita, se sa elemente, na flasin për variacion pa përsëritje. Formula është n fakultet, pjestu për n minus k fakultet. Në? 10 fakultet, pjestuar për 10 minus 5 fakultet. 10 fakultet, pjestu për 5 fakultet. Pra. Dhe kjo është 10 erë 9, erë 8, erë 7, erë 6, erë 5 fakultet, pjestu për 5 fakultet, 10, erë 9, erë 8, erë 7, erë 6, dhe të thëtë, nëse kemë këtu 2, 3, 4, 5 pozita, dhe ka mrapa 1, 2, 3, 4, 5 tjera pozita për 10 elementet. A këtu 5 pozita këtu nuk po egzistojnë, dhe kjo 5 që këtu në korrigjon dhe të thëtë formulën tona, e kemë 10, erë 9, erë 8, erë 7, erë 6, po e korrigjon këtë pjesë, po largohet kjo pjesë dhe po me të vetëm 10, erë 9, erë 8, erë 7, 6, konstelacionë. Mirë, me tira fjallë, sa jenë, jenë 30.240 konstelacione unike. Mirë.